back to my channel. Happy Vlogmas Day 1 and happy 1st December. This year we celebrating White Christmas. Kështu që 2022 we celebrated the magical Christmas and this year White Christmas. Kështu që pa humbur kohë po vazhdojmë edhe të shohim se ça do të kemi në këtë vlogmas të cilën kemi filluar edhe këtë vit. Koha tani e adventeve. Shiko, është first day of advent, 1st December. Yes, jako është numri 1. Edhe jako e kom vendosën këtu advent kalender chocolate. Kështu që do ta marim edhe do ta provojmë se ku është... First day ku... Pa, eko. Ja ku është first day, edhe... Uaj, uuu! Si të të nëzirin këto? Ma! Kemi njësër me hënën. Shumë e buko. Ja, qështë? Shumë fantastike, shumë e mirë. Hënën! Shiko, sot mi 1 december, është pak si vonë dhe ka fillu një erë. Me fry, shiko, opse, po fryn era edhe si duket i ka, shiko, është me vrëndësira, ishte deri tash në nxehtë, të shohim se çfarë do të bëhet. Se tani do dalim në qytet edhe po du me ble diçka, po du me marrë disa paketa për me vjo si dhurata për fundi e bredhit aty, edhe po du me ble diçka të këqyrim ako edhe diçka për me ble në këtë dit me 10 dhjetor, që do t'i përfundojmë shpejt e shpejt për ta bërë edhe Christmas Home Tour 2023, që pa unë bërku edhe kthehemi. Thank you.
Okej. Дякуємо, хто... Якук... Edhe... Shiko. Qa bliva, unë e bliva vetëm qito. Shiko, si dekor fantastik. Nja hik qit litër. Shiko se sa i bukur, sa i mirë. Me këtu... Qushtët. Wow! E të gjitha janë topa, ngjyra të ndryshme. Edhe qa po du një paketu qito paketat të cilat i ka marrë kështu. Edhe mi bu si present. Dhe këshyri, mo, tu nuk po herka kështu. Edhe po du mi regullu një ndreq, mi bu si durat. Edhe për mi vendos për fundi bridhit. E ko marrë second. Edhe si duke duat ta marrë edhe një tjetër. Për mi regullu këtu. Por së pari duhet që ti hapi kutijat. Dhe besoj që të pna del apo qështët. Për me ndus e një të. Okej. Edhe qështët. Ma? Po i regulloj. Shiko se sa bukur u pështjellën. Sa kutijat e bukura. Dhuratat të mdhaja. Të cënë unë e po du mi. Shiko, ke e vogla edhe ke e madhja. Qita po du edhe me me vendos që shtët aty. Ma shta pështjellët ose për këndina që shtët. O mja vërqit edhe një si kurdele që të me këqyrën se si po rinë, si po bënë. Shiko se sot bukra. Akum, akum edhe për një paket nëse ma bjën babaj im. Apo tomorrow. Qëtë që ja ku e kam edhe my father's tomorrow is birthday. Edhe unë e kam bje një parfim. Shiko se sa e mi sa e bukur parfimin të cilën. Po du mja dhuru babaj tim for tomorrow. Kemi birthday. Dhe shumë që po bëjmë, shikoj se ka sa bukur, tani do të këshyre se që do t'ja bëj qito edhe kështët edhe të shumë si do të dekorojmë atje të bridhi. Shiko këtu të cilat janë këtu dyat kështët, kjo këtu edhe kjo, që përdi që kjo e madhja, arin bukur, arin mirë me këtu, qështët, apo arin që kjo me këtu kështët. Apo edhe e white. E barda. Te provojmë. Shiko se si u bë. Edhe të du një kalëzgu edhe një erë kështu. Shiko se sa bukur. Është dridhër kjo këtu. Edhe tani për këto. Këto kështut edhe vendusim. Ja vendusat që to që shtut. E bukur shumë porin. Fantastike. Edhe tash po e qojmë atje të bridhi. Shiko, se sa bukur porim, por unë e duna që t'ka prallë me shty pak manaton, edhe që ta me marë macini, edhe që ta me qitë që tu, e ndashta edhe një të vogër për mi këto me qitën, kështë që të shohem se si do t'ja bëjmë, edhe me një ma të vogër duhet për mi këto, edhe të shohem kështë se bukur porim shumë fantastike. Shiko, e vitë mja gjë që kam bitë pa u dekoru është vetëm që kjo Santa Claus që shtët, Santa Claus Bell, dhe I don't know ku me vendosën, qa me vendosën, ka qenë qëtë që shtët, por tash ka fillu kjo dhe nuk mund ta vendosë, që si të shohem se si dhe t'ja bëj dhe qka dhe t'ja bëj. No, shtët. Për sot i kemi përfunduar të gjitha se që kemi pas në plan për t'i bërë dhe për t'i treguar. Këm pas plan edhe që tu pa plan këto farë kutia, por është bërë shumë mirë, shumë fantastike dhe është bërë shumë interesante. Është afër mbrëmja. Edhe si duket unë e kam kryt të gjithë dekorin. Ndysha me marë sot edhe një sikuror matë vogër për me ndosë aty në tavolin. Për shkak se nuk po bën. Nuk po bën për me vendosën aty në tavolinën e
kafës edhe ndoshta mendova që është 1 euro e gjys, po ishte 2,90 € me zbritje. Amin, do ta marr, është me të bardha, kështu që më konvenon aty se është si vjetëkimi White Christmas celebrating, kështu që të gjitha do t'i celebrojmë me White Christmas. Kështu që kjo është e tëra. Dielli jo vetëm ka perandon, më duket se do t'ju tregoj gadalin gadal. Dielli që to per a perandon edhe kështu. S'kemi tjetër që të bëj. Edhe do të shkojmë. Me përfundu, see you tomorrow me my father's birthday e kështu me radhë. Jam e pa humbur ko edhe po e përfundojmë këtë vitën. Shiko, dhurata tona po duken shumë, shumë bukur, shumë fantastike. E kështu që po më pëlqejnë shumë. Dhe gjithë ju që pëlqejnë vitët e mia, bëni like edhe bëni subscribe për më po të gjitha vitët e mia në kanal tim në Alexander Ermansen. Kjo ishte pra e tëra sa i përket edhe vlogës së parë, first day of Vlogmas, kështu që të shohim edhe tomorrow, it's my father birthday, we celebrated my father birthday, e kështu të me do. Bye bye and see you tomorrow.